gjendja atash që shëgjetet arkivin kër u këthyt, se ju një përpunturën më dvjetër, arkivin kër u këthyt, shëgjetet? Po, arkivin kër e gjetëm, dhe më thonë, sigur se gjdo institucion i dhonë shumë, edhe arkivin nuk e gjetëm gjendje cilën duhet me keni, zakonisht e keni, ata kanë bërë dhe plaskit, dokumentacionit. Kanë marrë dokumentet. Kanë marrë dokumentet, anë ka qenë 15 martë, 1991, kur rëtësia dhënë shme instalu me këto, e ka plaskit arkivin e Kosovës, ka qenë ditë e shtune, jo ditë pune, rastisht më ka informu një zyrtar, ka thonë, më ka thirë me telefon që në arkivit të Kosovës ka orë një kom prej Beogradit dhe për ngarkuj material. Me njerë e marë edhe për, e kisha fëmin me veti këmë lorë larë në dërtesës kur vi për shonë një kom ishte parkumën në hymë në dërtesës një punëtor po bartë materiale për thëmë qëka e të bu tha do letrat kësia, do letrat kësia tha në arkivit në ka letrat kësia po ka letrat mira kështë që i kom thirë disa kolegë, kom thirë edhe gazetarë në atë kohë, ka qenë Shefki Juka, Ilaz Bylykbashi, Embe Bylykbashi, u bonëm ofër 15 punëtorë. Kure pon ata që po grumbullohen në punëtorë shqiptarë, atër e thirën për forcimet policisë. Dy veturat policisë të erdhen e për cilën, atër në atë kohë, me njerë, kom arritë, dhe më thonë, e konstatu, qka është marë. Pra, si që dini reforma agrale e kolonizimit të Kosovë ka qenë dyherë, në vitin 1918 dhe 41, 45, 47. Këtu e kanë zgjedhë dokumentacionin e periudës të reformës agrale dhe kolonizimit. Edhe aty kanë qenë afer 14.654 kartona të reformës agrale dhe kolonizimit. Si që dini, pra, kritë kolonistët i kanë pru prej Serbijës, prej Bosnës, prej Malit, zi, i në vendosë në tokat e shqiptarve, atë dokumentacion nuk kanë marrë rastësisht për e kanë ditë ansinë. Kështu që ai dokumentacion sot asaj dite gjilet në arkivin e Serbisë në Beograd. Këmë pasë rastet, palët kanë shkua atje për me vërtetu këte, ne zakonisht të e bot regullimi lëndës arkivore, dokumentacion e bujna folimin, e bujna vullosjen. Për fatë mirë ka qenë ai dokumentacion i vullosun me, ka qenë karton me dhona arkivi Kosovës Prishtinë. Kur ka shku palan Beograd, Serbi, atër e kanë shu kartone një e tonin. Për që kanë bu ata, e kanë vullost me arkivin Arhiv Serbia e Beograd. Së që sot asa dite, kemi bo ankesa, kemi edhe në gjitha instancat, kemi informu që dokumentacioni, jo vëtëm dokumentacioni në arkive, për kanë ata si zdijet e kanë plaskite, oficarite, katastrate, kështu, sot asa dite dokumentacioni është atje. Po për fatë mirë, dhe ata saj kohë, profesor Ali Hadri ka qenë njërë figurat më eminente të kohës atërë edhe ka qenë larkë pamës temen e reforma agrarë kolonizimit i ka do një sërbit, dhe më tonë, aje ka bo agrarë reforma i kolonizatja në Kosovë një të 1941, të që e kena të libën e botum, që ata kartonë e botumën libër, por dokumentacion e gjinë në Beograd. Që pas ka shpesu dhe shpesojmë që një ditë të rikthejnë edhe ato besi që ka gjasa më këthy, Kosovë. Po shpresojmë, do më thonë, ta kanë fillu me dokumentacion një oficarive dhe katastrave, po besojmë që edhe atë dokumentacion ta kthejnë edhe gjinë të mesin tonë, se ajo na ta ka neve e nuk ta ka aty në këtu që po shpresojmë të ardhmen, po të ishin kokonat e mira, nështë ta këshim intervenu, po tash, si po djetë, kemi probleme të shumë, ta që nuk munda me ndërmarë asë gjo, po presëm me ndërmesu, sa po diska tjetër, që atë dokumentat të sjellën ku i ka vendin. Me shpresë që dokumentacionet të kthehen në vendin e ty nuk u kanë vendin. Drejtor, une të falenderoj në emën tem dhe të stafit të falenderit për kohën dhe mësi. Dhe stafit juri.